finalit do të hapi me ansamblin Emin Duraku nga Shkupi. Grup që në edicionin e kaluar të këti festivali ka fituar vendin e parë. Ky ansambl me nëm ka marrë pjesë në shumë skena e festivale shqiptare, por edhe në skenat e festivale e ndërkombëtare. Sonte paraqiten para jush dhe vinë në këtë program artistik me cilësinë e mysafirit të respektuar të festivalit, me koreografin Valja na bashkon në ndretimin e Avni dhe Gjeneta Zenelit. E njëta koreografi, por sonte në skenë do të paraqitet trupa e dyte e valtarëve, sepse trupa e parë pas dy javësh do të udhtojnë në Çeki. Me shumë duar trukitje, me shumë kënaqësi dhe me shumë dashamirësi, fitojnë në skenë. Oh,